Kryeministri Zoran Zaev thotë se nuk guxojnë as të mendojnë për shtyerjen e regjistrimit të popullsisë. Sipas tij, çështja e regjistrimit është obligim që duhet të realizohet. Andaj edhe apeloi deri tek të gjithë qytetarët që të paraqiten edhe në konkursin për regjistrues. Na novata prva. Se përket çështjes së regjistrimit, ne veçmë jemi marrë vesh me kërkesë të partisë më të madhe opozitare. Ne anuluam për një kohë dhe arritëm marrëveshje që ai të filloj të zbatohet nga 5 deri më 30 shtator. Këtyre ditëve po bëhen përpjekje shtesë që të mund qytetarët të regjistrohen. Apeloj deri tek qytetarët që të paraqiten për regjistrues, sepse të ardhurat janë nga 25.000 deri në 40.000 denar për këto 25 ditë pune. Posaçërisht në komunat ku ka deficit, të paraqiten që të mund rrumbullaksohen me kohë të gjitha numrat. Unë besoj se do të kemi numrin e mjaftueshëm të regjistruesve. Ditë më parë dhe drejtori i Enit Shtetëror të Statistikës Apostol Simovski tha se opsioni për shtyerjen e sërishtme të regjistrimit, i cili për shkak të pandemisë nuk u mbajt në prill, nuk ekziston. Enti Shtetëror sipas tij po përfundonte përgatitjet dhe nuk merr parasysh shtyerjen e regjistrimit statistikor. Nëse merret vendim që përsëri të prenotohet data e regjistrimit, atëherë sipas Simovskit ai vendim do të jetë politik. Ndryshe fillimisht zbatimi i këtij procesi të rëndësishëm pritej të bëhej në prill të këtij viti. Megjithatë, përmes pazareve politike Zaev dhe Mickovski pa konsultime dhe të partive shqiptare opozitare vendosën që ta shtyjnë regjistrimin dhe të zhvillohet nga 5 deri më 30 shtator. Regjistrimi i fundit në Maqedoninë e Veriut është realizuar në vitin 2002.